Vendimia kulturore e Kosovës dhe lufta e viteve 1998-1999, kërkimi për drejtësi. Pas largimit të perandorisë osmane dhe me pushtimin e Kosovës nga Serbia në vitin 1912, trashëgimia kulturore në Kosovë është shfrytëzuar për përçarje. Në këtë periudhë, Serbia me të madhe kishte filluar të propagandonte për Kosovën në mohimin e tërësishëm të pranisë dhe autoktonisë së shqiptarëve në trojet e tyre e deri te mohimi dhe shkaterrimi i gjurmëve të vlerave kulturore. Këto politika anti-shqiptare do të vazhdojnë për një shekull dhe do të prodhojnë edhe konflikte dhe së fundmi edhe në. Për luftën e viteve 1998-1999, kur përfundimisht e vërteta doli në shesh dhe kur bota u bind për t'ua dhënë hakun të dy palëve. Shqiptarëve pavarësinë dhe shtetin që u takonte, që u ishte mohuar padrejtësisht, kurse serbëve ndëshkimin me bombardim për ato që kishin bërë mbi Kosovë, sidoqoftë, në përgjithë këto vite e periudha, trashëgimia kulturore e Kosovës pësoi shkaterrime. Sa kohë që dëmtimi dhe shkaterrimi i objekteve të trashëgimisë kulturore dhe shtrembërimi i fakteve rreth saj është një çështje. Është e serioze dhe konsiderohet si shkelje e të drejtave të njeriut dhe ligjeve të trashëgimisë kulturore, kurse vetëm gjatë luftës së vitit 1998-1999, dëmet e shkaktuara ndaj trashëgimisë kulturore janë të konsiderueshme dhe shumë të ndjeshme. Kjo sepse tipari i jashtëzakonshëm përcaktues i shkaterrimit ishte mirë i paramenduar dhe i planifikuar nga qeveria serbe e asaj kohe. Dhunë dhe shkaterrim u pan në fshatra dhe qytete gjithandej, gjë që rezultoi në ndërhyrjen ushtarake të NATO-s në vit. I 1999, ndaj çaqeve ushtarake serbe. Në Kosovë në aspektin ndërkombëtar nuk kemi ndonjë gjykim për fajtorët e rënimit të trashëgimisë. Ajo që kemi vrejtur nga ndërkombëtarët, misioni tyre ka qenë që krimet serbe t'i minimizoj sa më shumë që është e mundur me qëlimin e vetëm për t'i barazuar ato, misioni i administratës e përkoshme të kombeve të bashkuara në Kosovë, UNMIK-ut, dhe organizatat të tjera të ardhura pas lufte, nuk e ngritën zërin për dëmet e shkaktuara nga pala serbe, po ashtu nuk kishte ndonjë interes për të ndjekë. Or penalisht individet përgjegjës për krimet kundër trashëgimisë kulturore, me të drejtë studiuesit e thonë se trashëgimia kulturore në të shumtën e rasteve është ndër viktimat e para të konfliktit dhe luftërave, për shkaterimin e monumenteve kulturore, sidomos ato sakarale. Këtë e themi sepse edhe në Kosovë ashtu ndodhi. U shkateruan dhe u dëgjën gjithçka që u lidhte me shqiptarët, si kisha katolike, xhami, mesxhite, tyrbe e teqe, dokumente fetare, në gjithë vendin pa asnjë mëshirë. Ky shkat Rrim ishte pjesë e një modeli të dhunës dhe shtypjes kulturore nga agresori serb. Është për ta theksuar se qeveria e Serbisë edhe sot pas 24 viteve të mbarimit të luftës në Kosovë dhe 15 vjet pavarësi, akoma nuk kërkoi falje për dëmet dhe krimet e bëra. Trashëgimia kulturore është një aspekt thelbësor i identitetit të një shoqërie dhe një komponent kyç i historisë së saj. Lufta është një forcë shkatëruese që mund të bëjë kërdim mbi një kom dhe popullin e tij, e këtë tragjedi e ndjeu çdo shqip. Tarë brenda dhe jashtë kufive në vitin 1998-1999. Objektet e trashëgimisë kulturore u bën objektiva të shkaterrimit, plaçkitjes dhe vjedhjes. Shkaterrimi i qëllimshëm i vendeve të trashëgimisë kulturore shërben si mjet për të ushtruar pushtet dhe kontroll mbi popullsinë e shtypur. Një nga shembujt më famkeq të kësaj tragjedie është shkaterrimi i arkive, bibliotekave, arkivave dhe shumë objekteve arkitekturore, monumenteve dhe artefakteve që janë përcjell brez pas brezi. Kur forcat serbe i detyruan që t'i largojnë shqiptarët me dhunë nga shtëpitë e tyre në vitin 1998-1999, koha e eksodit, ata lënë pas artefakte dhe gjëra me vlerë. Të ruajtura e të trashëguara gjenerat pas gjenerate, por këto thesare familjare u plaçkitën pamëshirë nga ushtarët e policë serbë. Humbja e këtyre gjërave ishte një goditje e madhe për popullin shqiptar, sepse ato përfaqësonin një aspekt unik të trashëgimisë. Studiuesi Mark Krasniqi në punimin e tij Uzurpimi dhe shkaterrimi i objekteve sakrale në Kosovë shkruan se okupatori serb dogji e shkateroi 200.000 shtëpi, banesa lokale afariste, punëtori zejtare, fabrika, shkolla, ambulanca, biblioteka, objekte fetare etj. Shkaterrimi i trashëgimisë kulturore nuk është humbje vetëm për banorët vendas, por edhe për botën në tërësi.
pas ifshin dëshmi të vlefshme të historisë njerëzore dhe diversitetit kulturar. Ekzistojnë njësër ligjesh dhe marrëveshjesh ndërkombëtare që synojnë mbrojtjen e trashëgimisë kulturore, duke përfshirë Konventën e Hagës e themeluar në vitin 1954, me qëllim kishte mbrojtjen e pasurive kulturore në rast konflikti të armatosur. Konventa e UNESCO-s për mbrojtjen e trashëgimisë kulturore dhe natyrore botërore e themeluar në vitin 1972 dhe Konventa UNIDROIT me selin e Rom të Italisë e themeluar në vitin 1995 që për qëllim kishte drejtsinë për objektet kulturore të vjedhura ose të eksportuara ilegalisht. Këto konventa dhe shumë të tjera, qeveria serb nuk i mori parasysh, ajo në Kosovë veproi në mënyrën më të egër, duke vjedhur e plaçkitur shumë eksponate që nga viti 1912-1999. Fatkeqësisht shumë eksponate të Kosovës sot ekspozohen në muzet e ndryshëm të Serbisë. Në vitin 1999 ne kemi edhe grabitjen e eksponateve etnologjike dhe arkeologjike nga Muzeu i Kosovës, të cilat i kanë dërguar në Serbi dhe akoma qëndrojnë atje pa asnjë bazë juridike. Çështja e eksponateve për kthimin e tyre ka qenë në marrëveshjen e planit të diplomatit finlandez së Martti Ahtisaari në vitin 2007, ku në aneksin V, neni 6, thuhet: Republika e Serbisë brenda 120 ditëve nga hyrja në fuqi e kësaj marrëveshjeje, do t'i kthejë artefaktet arkeologjike dhe etnologjike të cilat janë ma. Rruhua nga muzet e Kosovës për ekspozim të përkohshëm në Beograd gjatë viteve 1998-1999. Mirëpo, kjo marrëveshje nuk u realizua as tani në vitin 2023, edhe pse ka pasur përpjekje nga institucionet e Kosovës që këto eksponate të kthehen në shtëpinë e tyre, por kjo ishte e paarritshme. Është e rëndësishme të kërkohet llogari ndërkombëtare për shkaterrimin e trashëgimisë kulturore. Kjo mund të arrihet përmes një sër mjetesh, duke përfshirë përgatitjen e dokumentacionit, sanksionet ndërkombëtare. Re, dëmshpërblimet e tij, ligji dhe trashëgimia kulturore janë të ndërlidhura dhe kanë një rol vendimtar në mbrojtjen dhe ruajtjen e saj. Ligjet janë krijuar për të siguruar që trashëgimia kulturore të njihet, respektohet dhe ruhet për brezat e ardhshëm.